çdo herë që pi, duhani të ha të gjallë. Duhani dëmton çdo ditë organet e trupit, zemrën, mushkrit, gojën, dhëmbët, fytin, si edhe trurin. Mos pini më duhan. Realizuar nga Ministria e Shëndetësisë, Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe World Lung Foundation, me kontributin e Kooperacionit Italian për zhvillim të Ministrisë së Punëve të Jashtme të Italisë.